kohën të nderuar shikues, tani gati për të pasur një komunikim të drejtë për drejtë me Zürichun, kësaj here me asambleistin e Kuvendit Komunal të Zürichut, Përparim Avdilin. Përshëndetje, Përparim, faleminderit shumë që jeni me ne. Përshëndetje. Është kënaqësi që t'ju kemi bashkë në këtë bisedë dhe të flasim për një propozim të bërë së fundmi nga ti dhe ju vetëm, nga ti edhe të tjerë, katër asambleistë të tjerë, për të dhuruar në Prishtinë disa kamion për mbledhjen e apo ngrumbullimin e mbeturinave. Do doja të nisim bisedën pikërisht nga ky propozim. E kujt ishte ideja dhe si u pret më në komunë? Po, në fakt, ideja ishte për bashkët, edhe është pjesë e një procesit pak më gjatë. Vitin e kaluar në pushimet verore, si zakonisht, unë që shkoj në Kosovë, pra në Macedoninë, Kosovë, në vendet tonë për pushime, kemi në një ide krejtësisht spontane, unë bashkë me një kolegun tim, Reis Luzhnica, që është edhe ai në kuvendin e Zyrijët, është i partisë tjetër, kemi bisedu që pse mos i ftojmë disa kolegë tanë të kuvendit të Zyrijët, pra, në një udhtim bipartiak në Kosovë. Edhe u realizu pastaj, erdhën edhe disa kolegë tjerë, dy ndërta dhe pikërisht këta dy persona që kanë parashtru këtë kërkesë pastaj, Florin Kapaul edhe Pascal Lamprecht. Kemi pas një udhtim shumë të bukur, shqiptarët normalisht siç din na kanë prit ose i kanë prit edhe ata mysafirët tonë shumë mirë, një mikritje fantastike, shkëlqyeshme. Pastaj mi prit edhe prej disa zyrtarëve të ndryshëm, ndërto edhe komuna e Prishtinës me zëvendës kryetarin e Prishtinës Alban Zogaj, që na ka prit aty, na ka shpjeguar edhe rrethanat, problematikat e Prishtinës. Me qenë se ne edhe ne, do më thënë, ishte në nivel të njëjtë, në gjashëm, ne jemi përfaqësues të një qyteti, Prishtina qytet i madhë, me problematikat të ngjashme, kështu më radhë, edhe aty është përmend që njëra ndër problematikat më të mëdha, gjë që edhe shifët besoj, e shofin edhe qytetarët, është problematika me mbeturinat, edhe menaxhimin e mbeturinave në Prishtinë, për arsye mungese edhe investime, mungese infrastrukturës, ndërta edhe kamionat të tillë, pra. Edhe pastaj ne u kthyem në Zvicër edhe aty vazhdoi pastaj bisedimi se si mund të bashkëpunojmë me Prishtinën. Nuk ishte një ide që nuk ka lind më herët, por ne gjithmonë kemi thonë nëse fillojmë një bashkëpunim me Prishtinën, duhet ta konkretizojmë diçka me një projekt konkret. Edhe aty pra na u dha ajo mundësia që të ta shqyrtojmë pra këtë nevojë konkrete në lidhje me ato kamionat e mbeturinave. Po pastaj e pam që nuk ishte edhe aq lehtë, sepse Zyriu në gjithë ose shumicën e komunave të Zvicrës burokracia është tejet e stërngarkume. Njëtë gjë pra dhe në rastin e Zyriut, pam që Zyria kishte një rregullore që e pamundson dhurimin apo dhe shitën madje, po sidomos dhurimin, se ne deshim që Zyria t'ia dhuronte Prishtinës ato kamionet, e pamundson një gjë të tillë për shkak rregullores. Pastaj kemi pas disa u dashtë me i analizu disa regulore, me u marrë me institucionet, ma dje dhe me qeverinë komunale, deri sa të erdhëm të përfundimit që duhet të ndryshu pra kjo regulore, sepse sidomos ata dy zvitranët pra që ishin me ne, Florin Kapaul dhe Pascal Lamprecht, ata insistoshin që tashmë jemi prit shumë mirë në Prishtinë, e pam që ishte një problem, Zyriu ka ble vazhdimisht kamionat të ri, edhe pse mos e adhurojmë ne kamionat e vjetër tonë, edhe rezultoj pra në këtë kërkes që tashme kemi dërgu në kuvend të Zyrijët, e cila edhe do të arri edhe shumicën parlamentare dhe besoj që do të realizohet brenda disa muajve pastaj. Pra, ka ndodhë kjo ngjarje që ka bo që edhe me undryshu rregulloret në Zvicër, apo jo, për shkak të... Pikrisht. Për disa kamionëve të mbeturinave. Kjo ras, pra, po. Dhe janë të bukra se këto nisin si diçka të thjeshta, por pastaj kalojnë ndoshta edhe në përmasa që edhe ju në fillimet e këtij propozimi nuk është se keni menduar që do duhet të kalojnë nëpër kaq shumë burokraci derisa edhe të kërkoni që të bëhet ky ndryshim i këtyre rregulloreve që janë kush e di se sa vite. Por aktualisht që flasim, në çfarë procesi është ky propozim, kjo kërkesë juaja? Kërkesa i parashtrohet të nejtë qëtë postulat, është në gjashme me loj emocionin, nuk e di
si quhet në Kuvendet e Kosovës, por është një kërkesë parlamentare që dy partitë më të mëdha të Kuvendit të Zyrit, Socialdemokratët dhe Liberalët, bashkë e kanë parashtruar këtë kërkesë. Edhe dim që shumicën parlamentare do ta kemi. Tashmë në javët e ardhshme do të dorëzohet lënda, do t'i dorëzohet qeverisë, pastaj qeveria me kërkesën tonë do ta ekzekutoj pastaj, po fillimisht para se ti dërgoj ato kamionet, para se të realizohet pjesa me Prishtinën, duhet ndryshu pra rregulloria. Edhe ky është pra edhe një problem që do të merr pak kohë. Megjithatë besoj që tashmë jemi në rrugën e duan. Normalisht edhe kemi para pa edhe aty që mos jetë vetëm në fokus Prishtina, po në talt më pse jo dhe t'i dhurohen kamionat, ose sepse nuk po flasim vetëm për kamiona për mbeturina, po ka shumë automjete ndryshme ku Zyriu po fornizohet me kamiona ose me automjete pra të reja, edhe pse ato të vjetet mos t'i dhuroj qyteti Zyriu si lloj donacioni në mbështetje të qyteteve tjera, ndërto edhe Prishtina pra në fokus, me qënë se tashme u kryu ajo lidha me Prishtinën, edhe dhjet nevoja konkrete në Prishtinë. Pra, do duhet edhe pa ko, por me këtë kërkes parlamentare, tashme kemi zyrtarizu edhe kërkesën edhe jemi që sigur që do të ekzekutohet. Pra. Në qovë se kjo arinë edhe shkora ashtu si që po e parashikonim, besoj se do të hapen edhe rrugët edhe për donacionet e tjera, apo edhe për ndimat e tjera, edhe për kontributin e ndryshëm të që ju si shqiptarë të cilët jeni pjesë e politikës visrane, mund të bëni edhe në vendet e juaja të lindjes apo të prejardjes. Kështu që besojmë që do të hapen shumë dyer në qovë se kjo kalon pa probleme. Pikërisht, ka pasur të kaluën ndimat ndryshme, unë për shembull para 3-4 vjet, ose para koronës në fakt, kur ishte tërmeti në Shqipëri, me një kërkesë time parlamentare, qyteti i Zyriut i ka dhuru 100.000 franga Shqipërisë përmes një fondacioni shqiptar, zviceran, i ka në ndim humanitare, kuptohet, për personat atje në nevoj. Edhe ne me qenë se jemi tashmë tre shqiptarë në Kuvendin e Zyriut, kemi mendu vazhdimisht si ta institucionalizojmë këtë bashkëpunim mes qytetit tonë të Zyriut, ku ne jemi aktiv, ku ka një diaspor jashtëzakonisht madhe shqiptare, si që dini edhe ju, edhe vendit anë tonë, edhe Prishtina, besoj që kualifikohet më së miri që të ketë një bashkëpunim, e që nëse po flasim për dy qytetet më dha, me një rëndësi edhe ekonomike edhe kulturore, për dy vendet pra, edhe me diçka konkrete si në rastin e tillë, edhe pse është diçka shumë e vogël, po prapë fillon konkretizohet edhe një, ndoshta edhe pse jo një partneritet edhe më i thellum për të ardhmen, po duhet me pa hap pas hapi. Jetar, por si është tjesh pjesë e politikës vitrane për ju që jeni shqiptarë atje, e përmendesh është më vetëm në Cyre janë tre shqiptarë që bëjmë pjesë e asamblesë? Po tashmë është spako për Zyri, është normalizu kjo punë, nuk bën ku me dit një super lajmë që të ketë në qytetin e Zyrijet ose në disa komuna të ketë shqiptar ose politikan me origjin shqiptare. Ne jemi vendas këtu në Zyri, unë jam rritë në Zyri në rrasën tim, po atjeret, Zvicra, Zyri është vendi jonë, ne angazhojmë pikrish për vendin tonë, po si harrojmë edhe nuk e harrojmë edhe origjinën tonë. Në zgjedhjet e kaluara madje kemi arrit ose është arrit një moment historik me zgjedhjen e Islam Alijat në kuvendin e Zvicrës, edhe ju besoj që keni informu atëherë shikuesit tuaj për këtë zgjedhje. Dita ditës po ka një zhvillim pozitiv, edhe pse unë besoj që duhet të ishim edhe më aktiv ndoshta si komunitet shqiptar në politikë, po tashmë me angazhime të tilla, me projekte konkrete, besoj që edhe do të mobilizojmë të ardhmen edhe më shumë shqiptarë që të angazhohen politikisht në vendin e tyre, pra në Zvicër. Pa dyshim që, si që the, pra, fokusi është Zvicra, pa dyshim që nëse atje jeni edhe fokusi duhet jetë aty ku jeton edhe ku vepron, por pa harua asë njëherë atë qka keni lënë pas, si që është edhe rasti i juaj që tregut, por në përgjithsi, jeni të lidur me komunitetin shqiptar atje sa i përket politikanëve? A ka mjaftushëm, a ka atë sa duhet, apo mendojnë që
ka më shumë hapësira për të marrë me këtë profesion të rinë tanë? Ka opsi, sistemi politik është tillë që këtu politika është angazhim shtesë, që i bën shoqërisë, pra, vendit ku jeton. Ne, si shqiptar, ju e dini, ka shumë shqiptar në Zvicër, është ndër komunitetet më të mëdha, ma dje tash ka dalë një statistikë sa i përket gjuve, dhe del që gjua shqipe është pas anglishtës, gjua më e folur e huaj në Zvicër. Mirë pra, në krahasim, kur e krahasojmë fuqinë tonë konkrete të komunitetit, prapë jemi më largë se sa mendojmë nga njerë që t'jemi. Ndoshta është edhe kjo çështje kohësh. Si individ ka shumë shqiptar të suksesshëm, por sa i përket organizimit të komunitetit, mungon ndoshta edhe pak organizimi më cilësor, themi, cilësor në atë drejtim ose në atë ide që pra në zgjedhje komunale, kantonale, nacionale, në zgjedhjet e ndryshme, ne të arrim të mobilizojmë votuesit që janë shumë, sepse shumica e shqiptarëve janë kanë marrë shtetësinë zvicrane, domethënë kanë drejt vote, që në zgjedhje pra të votojnë edhe të organizohemi që të votojmë kandidatët tonë, gjë që po ndodh, po jo në mënyrë masovike, jo në mënyrë të organizuar dhe për këtë arsye ne vazhdimisht po mundohemi që ta organizojmë komunitetin tonë me organizata ndryshme, njëra ndër të ku jam edhe vetë aktiv është Swiss Alps, e cila po mundohet që të mobilizojë, të rrjedhëzojë komunitetin shqiptar përmes sport, përmes kulturës, shoqërisë, politikës edhe ekonomisë. Ka aktivitete ndryshme me cila po mundohemi pra pikërisht që të ketë zhvillim pozitiv në të ardhmen, edhe mos pas 10 vjetëve për shembull mos më kthyer mbrapa dhe më thon pse nuk i kemi bë, po që të fillojmë që tani që ta bëjmë. Mirëshëm. Në çfarë se kthehemi edhe për pak vizitat që keni pasur për para pak kohës, siç e that në Kosovë, ku jeni takuar edhe me nën kryetarin e komunës së Prishtinës, çfarë ishin ato përshtypjet e tjera përveç mikpritjes edhe mungesës së kamioneve për mbeturina që pastaj erdhi te kjo iniciativa që e falëm, komentet e tjera të zvicranëve që ju shoqëruan në këtë udhtim, çfarë ishin për Kosovën, për ato që keni pasur mundësi me ju tregu? Ne jemi mundu që normalisht mysafirët tanë të kalojnë sa më mirë, që të kenë momentet parushme, kemi të regu edhe historinë e Kosovës, si të mos historinë më të rejtë Kosovës në lidhë me luftën, kanë pa dhe buetit dhe dhimbjet e shqiptarve, sakrificin që kanë bërë shqiptarët me luftën e Kosovës të fundit, më përgjithsi edhe historinë e shqiptarve, të shekëve të kaluemi, kemi qenë për muzeje të ndryshme, jemi prit pra si të thash nga prej institucione, prej Alban Zogajt, zëvendëskryetarit të Prishtinës, jemi prit edhe prej kryetarit kuvendit të Kosovës, Glauk Konjufcës, madje kemi qenë edhe prezent në kuvendin e Zvicrës aty, me një përshëndetje prej kryetarit kuvendit, e kështu më radhë, ka pas dhe më thonë për jetimet të ndryshme, politike, kulturore, pasaj edhe normalisht edhe ajo ai përjetimi i natyrshëm që ndodh në për lagjet, rrugët, kafet, restoranet e Prishtinës që e ka një magji që të bën për vete, edhe të një magji pra ne që e ndjejmë si diaspore kanë ndjej edhe ata shokët sepse kanë qenë 4-5 veta, jo vetëm këta dy, po këta dy pastaj e kanë marrë iniciativën, po gjithë janë kënaqë në atë mënyrë sa që jam i bindun, jo vetëm pëse ma kanë thonë mu, po jam i bindun që nuk ka qenë hera e fundit që kanë qenë në Prishtinë ose në përgjithësi në Trojet Shqiptare. Shpresojmë shumë që të kemi akoma më shumë edhe vizita, të cilat më pastaj pra mund të janë kaq të frytshme siç është rasti për cilin falem sot. Do na duhet të presim sa jo për të parë nëse gjithçka do të shkojë ashtu siç e keni menduar. Përpara mund të falenderoj shumë që sot ishe pjesë e emisionit, edhe përmes teje po ju përshëndesim të gjithë shqiptarët në Cyre. Faleminderit, ju përshëndes edhe juve, faleminderit. Ashtu, faleminderit shumë.